Pas takimit me presidentin së bashku me gazetarët anglez, nisemi në këmbë drejt kryeministrisë, ku e pret Edi Rama. Ndodh përshëndetja e parë, pastaj ecim bashkë drejt podiumit ceremonial. Roja e nderit bën atë momentin e famshëm ceremonial me shpata dhe është shumë solemn. Të dy kryeministrat qëndrojnë në këmbë për të dëgjuar himnet kombëtare, një moment që sa zëvendësuri shpesh në Shqipëri. Edhe pse sot në Tiranë është një ditë pushimi zyrtare, atmosfera ndihet që në qytet njerëzit lëvizin lirshëm, si një ditë normale, po me ngjyrat e një vizite të madhe. Për mua, si një njeri që ndjek lajmet, por edhe si person që do të tregoj nga brenda se çfarë ndodh, kjo ishte një ditë për të mbajtur mend.